Jo, njësia 1. Mjeti me targa Alfa Alfa 1 Ura Korça me 8 masa debitor. Përshëndetje, si kaluat? Ne jemi njësia operacionale për siguri rrugore dhe të përgjithshme. Arsyeja e ndalimit është, jemi konstatuar nga pajisja Scout me 8 masa administrative të pashlyera. Të lutem, pa tempo e leje qarkullim. Njësia 1. Mjeti me targa Alfa Alfa 5 Beri Fieri me 11 masa debitor. Përshëndetje. Ne jemi njësia operacionale, arsye ndalimit janë gjoba debitore, e konstatuar nga radari Scout, makina inteligjente për gjoba debitore. Lutem lejeni qarkullimin. Mjeti me targa Alfa Berati Seka Durrësi me 11 masa debitor. Përshëndetje, si jeni? Ne jemi njësia operacionale për siguri rrugore dhe të përgjithshme. Arsyeja e ndalimit është, juve jeni konstatuar nga pajisja Scout me 11 masa administrative të papaguara. Të lutem, pa tempo dhe leje qarkullimin. Mjeti me targa Alfa Berati 7 Zëllonja me 6 masa debitor. Ne jemi njësia operacionale për sigurinë rrugore, arsye ndalimit janë masa debitore të mjetit tuaj. Të lutem, pak lejeni qarkullimin paraqit. Mjeti rezulton me 6 masa debitore. Jo, njësia 1. Mjeti me targa Alfa Berati 1 Nora Fieri me 8 masa debitor tip Audi. Ne jemi njësia operacionale për siguri rrugore dhe të përgjithshme. Arsyeja e ndalimit është, jeni konstatuar me 8 masa administrative të pashlyera. Mund të shikojmë pak dokumentet, lutem? Patent dhe leje qarkullimi. Jo, njësia 1. Mjeti me targa Alfa Beratin 5 Janari Nora me 5 masa debitor. Ne jemi njësia operacionale, arsye ndalimit janë gjoba debitore, je konstatuar në pajisja Scout. Lutem, pak lejeni qarkullimin. Jo, njësia 1. Mjeti me targa Alfa Berati Vlora me 5 masa debitor. Ne jemi njësia operacionale për sigurinë rrugore dhe të përgjithshme. Arsyeja e ndalimit është, jeni konstatuar nga pajisja Scout me masa debitore. Gjoba të pashlyera. Të lutem, pa tempo dhe leje qarkullimit. Jo, njësia 1. Mjeti 4 Lushnja Molla tip Peugeot me 8 masa debitor. Ne jemi njësia operacionale për sigurinë rrugore dhe të përgjithshme. Arsyeja e ndalimit është, jeni konstatuar nga pajisja Scout me masa debitore. Gjoba të pashlyera. Jo, njësia 1. Mjeti me targa Alfa Alfa 5 Si Molla me 8 masa debitor. Përshëndetje. Arsyeja e ndalimit është, jeni konstatuar nga pajisja Scout me masa administrative të pashlyera. Patent dhe leje qarkullim, lutem. Ne jemi njësia operacionale për siguri rrugore dhe të përgjithshme. Arsyeja e ndalimit është, jeni konstatuar nga pajisja Scout me 11 masa administrative të pashlyera. Duhet të paguani detyrimin e gjobave dhe të rikthehet leja e qarkullimit. Lëmi, 93 me dëma të në L. E kuptova, të zgjova, kuptova mirë.